Franca është ndër skuadrat më të shtrenjta dhe normalisht edhe në këtë rast pritet një diferencë goxha e lartë përkundrejt kombëtarës së Polonisë, pra përballë ditën e sotme. Porta e Francës vlen 63 milion euro. Megjithatë duhet të theksoj Lidion që edhe për këto kombëtare që luajnë ditën e sotme nuk ka patur asnjë ndryshim në faqen e Transfer Market, pra vlerat janë po ato vlera që ne kemi sjell në studion e Sport Ekonomia edhe më herë. Mbase Luxhina nga që jemi ende herët dhe nuk janë spikatur akoma lojtarët. Megjithatë ka lajme talentet, por edhe po, është vërtet, që mund të. Është vërtet. Megjithatë ka lajme të ndryshme për sa i përket lojtarëve që kanë performuar mirë dhe mund të rritet vlera siç ishin në rastin e Spanjës mbrëmjen e kaluar ku në shumë media të huaja flitej që disa prej lojtarëve, sidomos atyre të rinjve, vlera pritet që të rritet në bazë të performancës së tyre. Kalojmë te mbrojtja, ku mbrojtja e Francës vlen 359 për kundrejt 50.3 milion euro, sërish një diferencë e madhe, 334 milion mes fusha e Francës, 93 mes fusha e Polonisë, dhe përsëri sulmi ka një diferencë goxha të lartë me 478 milion euro për Francën dhe 37.5 milion euro për Polonin. Për të arritur në përfundim, ku në total kombëtarja e Francës vlen 1.23 miliard euro për kundrejt 210 milion euro pra skuadra e Polonisë. Diferencë 1 miliard euro. Georgina, krahasuar totalin e Francës me totalin e Polonisë. Pra, nëse ne bëjmë atë përkthimin gjithmonë të rezultatit në shifra, i bie që Franca shënonte një super gol me përkundrejt Polonisë me këtë vlerë që ka dhe nga grafiku. Dhe mund të tentoj sot nëse gjithmonë Mbappé do të luajë, por talentet brenda kombëtares Francës nuk mungojnë duke filluar nga porta e deri në sulm, kështu që alternativat janë. Është e vërtetë.